funciona. Se vão de foto e se eu uso estudo de foto, como é que é que eu vou premiar? Mirë po, nesër mund të gjelojë. Zullë qoftë edhe për kritikë nda ju. Në mëjmë i letë organizohë. Pra, e o njëherë, atë se shfarë bëjmë me komunat tonë, e reflektëm se shfarë shësërije duhet të jetojnë, dhe shfarë jetë duhet për shpepartë cilët i qeverisë. Dhe kështu, nëse e mërë nësët, më duhet se si funksionon në shtetë në lokalin e shtimë, nëse e mërë nësët investimet që ja bërë në nivel lokalin e shtimë, investimet e rëndarën në mënyrë proporcional me zonave urbane dhe përzën rurale, investimet në sistemin e shëpëtësisë, për qëra fiksit familjore, investimet pastaj në krijimin e hapsirave për prodhuesit vendorë, investimet në transportin publik, investimet tjera, ndalimi e ndërtimit në paleje, futja e rregullit për anëparët në kriteret e ndërtimit, edhe mënyrën se si japin edhe japin leje, kjo është dëshmon qartë se çfarë shoqërie edhe çfarë shteti e do lëvizja vendosë. Dhe ajo që ka filluar në Prishtinë, do të përcillet nga secili për jush, pas 28 vjetorit në komunën tuaj. Kështu, jo vetëm që do të ndryshojmë komunën, por do të ndryshojmë një herë për gjithmonë mënyrën e se qeverisë në Kosovë dhe në anën tjetër mënyrën e se ne duam që qytetarë të Republikës së Kosovës të jetojnë. Një barjerë tjetër, cilën komunat e hasin, këtë drejtim është edhe pamundësia për me ndërtu në farë planifikimi afat mesën, me që qeveria ka vendosë që alokimi i mjetë dhe drejtë komunat bëhet në baza vjetore, në bazë të formuleve që vendosën pratë gjithë dhe vetë. Është komisioni granteve, i cili gjithë dhe vetë të kaqë vjetë të ndonë komunave. Në që se komunat nuk e një përraversi se da jetë sa dhe ndolimi mjetëve që ato marë në 2019, dhe të kemë vështi me po planifikime, si në mas të pjesa kapitale, kur duhet të planifikon shpenzime për një penur 2-3 veqarë, përshem ka shumë projekte cilat nuk fillon dhe përfundon me një viti kalendarik, dhe po planifikime a fatë mesëm bërë edhe me vështirë. Kjo planifikim vështirësot shumë fesh në rastet kur decentralizimi, pasta keqë përdojnë të politikesh në ciklin politik bizneseve. Për shumë që ka ndonë në Kosovë është në vazhdimësi përsa ka qenë Partia Demokratike i Kosovës në pushtet, në mënyrë biproporcionale ka favorizu disa komuna. Edhe ka aluku ma shumë jetë dhe të komunave që ka do në hapsira tyre me qenë ma gjeneraz në planifikim në shpenzime për kapitale. Për shumë, në skendë rajës e drenas, pjesa me mua dhe financime e shpenzime kapitale është financu nga qendra. Mirë për në qovë se kjo politikë e keqë përdorimit vazhdan, atëherë është shumë është një me po planifikim a fatë mesën. Ta që ka ndryshu Ministria Financave nga Partia Demokratike të Lidhe Demokratike, kemi një zhvendose komplite. Ta që për shemë, Komuna Podujeves, 80% projekteve i financën nga qendra, vetëm 20 nga burimet vetanake, për dërsa kemi shtypje totalit Komunës Prishtinës, 95% e projekteve kapitale duhet më financën nga tyrat vetanake, qendra ndimën me vetëm 5%. Paramendane pa mundësi që kanë qëse nesër ndryshat në që kanë nivelin qëndror, që ato të kje për brejtet që ka fillu për dhe jeva dhe nuk mundet me përmbaru, ose që kanë në kuptan kje për komunat, ku pas taj kemi ndryshem të elitës politike apo klasës politike. Në njerëzit në vijin, në njerëzit një adresurit problemet. Unë kom qërë me po një citat të gjithë juve që keni një nga artë kryetarë, Lyndon Johnson, kryetarit Amerikanit, që li ka thonë, kur me nëjë që puna e kryetarit në Amerikë është të vështirë, e di që ka dhe ma kjesë më i me qenë kryetarë komune. Ta keni parasysh që komuna është vija e pare frontit. Ato që përmendi visarit, do qëta dhe baza e shtetit dhe kontratave sociale. Në fakt, shtetet e pare janë qytete shtetit. Qoftë pe i polisëve, dhe me thonë polis në Greqi, e dyrit e konceptet e komunës, komunitetit ku njerës bohën bashkë, jetojnë dhe kanë një kontrat dhe me dveti, që është kontrat sociale, që na jena pajtu me jetu bashkë në këtë lagje, në këtë qytet, dhe mas jena pajtu që kena me jetu bashkë, atëherë të gjithë e kemi pronsinë njëjtë në bi qytetin tonë dhe punojmë që këtë jetë të përbashkë të apojmë sa më të lejë. Në fakt, prej vitit 99,
kemi shku në të kundërtën e këtij koncepti. Do më thonë, mui me quajt sociologjike, mui me quajt faktorin ekonomik që ka ndikuar në këto, por koncepti i neoliberal, i privatizimit të gjithë shkaje, prej viteve të 90-ta, ku kemi qenë në një koncept të solidaritetit, bashkëpunimit, për kafshi rezistencës, dhe me thonë rezistencë që është duke po kafshi Serbisë, na kemi kalu në një koncept komplet tjetër ku e përbashta jo qa që rëndësishme, individualia, edhe si pron, edhe si koncept, të e rëndësishme. Dhe është shumë interesant me e po një analizë komunë në Prishtinës me e po reduktimin e pronës e përbashkë që është bërë. Qoftë në mënyrë ligjore, qoftë në mënyrë jo ligjore. Dhe me thonë, dalaverët që jënë bërë në drejtorit të pronës, me kalimet jashtë ligjme, që krejt njerës të dinë që na kemë rastin shumë në gërmi, ta është një kushtë kjo të toke janë, ja? E dihet që është ka qenë pronë dhe është nacionalizu pare kohë e gjatë, kemi shku në ndërtim të mureve, gardeve, 2 metra, 3 metra, beton, sa më shumë dhe hapsirë, e reduktume, e reduktume, e reduktume për hapsirën e përbashkë qeqë. Dhe pikësaj kanë rrjedhë dhe plëtë probleme tjera me cilat na thjesht nuk mundemi sot u balafaqu, për shkak se puna mundon tash edhe pruna, ndërsa kemë pasë shumë probleme, Liguni e dhe mas mire me planet regulative që i kemi pasë në Komunë e Prishtinës.